Ja pse nuk duhet të hani banane me stomakun bosh. Shpesh në mëngjes, që të mos dalim me stomakun bosh nga shtëpia, marrim një banane që na tingëllon si opsioni për sosur. Është e shëndetshme, ushqyese dhe do t'i jap energji, që për mëngjes është shumë e nevojshme. Mirë po, si pas nutricionistve, çuditërisht banania është një nga ushqimet më të këqia për të konsumuar për vaktin e mëngjesit. Pavarësisht se përmbajnë kalium, fibra dhe magnez, bananet nuk janë një mundësi e shkëlqyeshme për vaktin e parë të ditës. Nëse nuk shoqërohet me një ushqim tjetër që përmban yndyrna të shëndetshme, banania do t'ju ngopë përkohësisht dhe më vonë do t'ju bëjë të ndiheni të përgjumur dhe të lodhur. Ndryshe nga ç'mund ta kishit menduar, ky frut nuk ju ndihmon të mbani një sistem tretës të shëndetshëm. Bananet përmbajnë shumë sheqer. Kur sheqeri konsumohet në çfarëdo forme, ai nënshtrohet procesit të fermentimit, njësoj si bira dhe e vera, duke u shndërruar në acid dhe alkol në trupin tuaj. Kjo bllokon sistemin tuaj tretës. Nëse pëlqeni të konsumoni banane në mëngjes, s'keni pse të hiqni dorë, thjesht shoqërojeni atë me një ushqim që përmban yndyrna të shëndetshme si kos natyral dhe kanell.